Me Florencën tashmë, mirëmëngjes Florenca. Mirëmëngjes. Si të kam? Mirë. Shëndë ver? Mirë. Shënd apo ver? Të dyja bashkë. Basketbollistët përpara se na apo të mëngjesit, të dhëndur e quaj unë me duart e tua. Më të bukura do bëjmë. Më të bukura do bëjmë. Kjo është vetëm fillimi, imagjinoni. Po, pra. Është vetëm fillimi. Ndërkohë me Florencën në këtë moment ne do t'ju propozojmë dy receta të ditës sotme. Do jenë dy receta të cilat janë vërtet shumë të mira, apo jo Florenca? Po. Çfarë do bëjmë si fillim? Do bëjmë një frikase me pul, është një gatim i njohur. Po. I përdorshëm, edhe i shishëm, edhe i shëndetshëm. Domethënë i ka të gjitha bashkë. Frikase. Se i thonë frikase, apo hajde merre vesh. Se di, duhet ta gjejmë atje në internet. Të hap vokabularin. Po, po. Për frikase. Edhe për frikase do bëjmë dhe ca biskota çaj të thjeshta. Në fakt, biskotat e çajit i kishim të i kishim pardje. Pardje. Por për efekt kohor nuk arritëm dot që ti nuk e di e provun atë tortën me pilaf se m'ngeli menja. Unë jo, sepse mu desh të vrapoja, por kam përshtypjen që stafi po dhe më than që ishte, e mirë. Ja, atë undin koka, domethënë ka qenë mirë. E mirë. E pranojnë shi, në fakt ishte shumë e veçantë, por ju rikujtoj që të gjitha, me që e tham këtë, për gjitha ta që mbase na kanë ndjekur ditën e djeshme dhe e pan që ne në transmetim nuk e përfunduam dot, pra nuk e nxorëm dot të pjekur totalisht. Në Instagramin ton, apo ceja mëngjesit, keni mundësi të shikoni recetën e përfunduar, fotot e saj të shkëlqyera dhe sa e bukur që ishte, se përshien pasaj, nuk e diskutoj fare. Tani, Alban, frikasen, po. Do të pastroj pulën, do të acoptoj, do të vendos të zjej. Në momentin që pula zjen, do përgatisim biskotën. Atë që fa të bëjmë, unë do kaluj ma tanë, si po organizohem pak më mirë sot që ja, unë do laj të limoj edhe pulën. Ndërkohë që ti pastron pulën, që është një element shumë i rëndësishëm i kësaj recete, ne do japim në këtë moment e grafikën, dhe te grafika do keni mundësi të shikoni të gjitha përbërësit e listuar njëri pas tjetrit, që ta keni parasysh se çfarë do ju duhet për të realizuar këtë recetë. Kështu që ndjekim grafikën në këtë moment, nëse është e mundur ta kem të plot në ekran. Atëherë, receta e parë që Florenca ka zgjedhur sot për ta propozuar tek ju është frikase me pulë. Për ta realizuar këtë recetë do ju nevojitet një pulë e plot, do ju nevojitet 200 gram kos, një kokorvez, jo domosdoshmërisht e bërë nga pula e cila do gatuhet, një lugë gjelle miell, gruri ose misri, piper, krip dhe limon. Gruri ose misri? Po. Mund të bëhet edhe me gruri? Miell misri pra? Me miell, miell misri ose gru? Po, pak. Mund të bëj, duan të dy, këtë doja të tashmë. Jo të dyja, jo, ose ashtu ose ashtu. Okay, me njërën nga të dyja. Ndërkohë do ju duhet sigurisht të punoni në sob, në pianur, do vendosni një tenxhere me ujë. Ja tek është edhe një herë pra grafika. Do ju duhet edhe furra. Alban, unë e kam fiksim pastrimin e pulës. E shoh. Pastrimi, në fakt, duhet kemi shumë kujdes të mos në mishin e pulës për ta pastruar. Duhet larë gjithçka. Unë e kam zakon, tani po flas nga eksperjenca ime personale, që edhe filetët e pulës, kur unë i pastroj, i laj në shtëpi, në lavamanin e shtëpisë, pastaj lavamanin e bëj me sodë dhe me uthull, sepse ju dini shumë mirë që pula është, kur s'është e mirë, kur është e ndejtur etj., është një mbartës i salmonelës. Kështu që keni parasysh, ndër të tjera sigurisht, keni parasysh të jeni të kujdesshëm kur pastroni pulën, se pula duhet pastruar shumë mirë. Por pula është një nga ato mishra të cilat ne duhet i përdorim, sepse është i shishëm, ka përmbajtje shumë të madhe vitaminoze, ka shumë fibra dhe nuk të shëndosh. Prandaj të gjitha dietat për dobësim zakonisht në përbërje kanë pulë. Njoca njerëz unë që fileto e pulës ju ka ardhur në majt hundës. Do bëj coptimin e pulës. Tani, ne do ta bëjmë copa-copa. Do zihet copa-copa. Po. Dhe kur arrin atë pikën e zjerjes dhe shikojmë që mishi është i bërë gati, do t'i kaloj pak në tigan me gjalp. Po. Edhe ndërkohë do përgatis atë lëngun që e bëm pulën të quhet frikase. Okej. Okay. Se ky është sekreti i frikases tek lëngu. Po. Që jam ta heqë këtë gjaketën unë? Tani u bëra, më falë, u bëra kasape tani. Se dhe unë po rehatohem. Në fakt ka qenë shumë vapë, Alban. Se dim si do na shkoj kjo puna e vapës. Më thanë, me sa ka thënë Hakili mos gabofsha unë, këtë fundjavë kemi një si punë cikloni, janë nga jugu? Po, ashtu thonë. Keni parasysh të gjënë? Se do punoj mishin.
të përveshim mëngët. Mëngët... Pula që nga shumë e freskët, e kanë sjell ato të fermës. Fermës, pa, tjepë, shumë mirë janë. Shumë, shumë, shumë e freskët, shumë e mirë. Do jetë një nga ato pula që unë kam vizituar dhe ju voda vezët, e sigurt. Një nga ato. Nga ato? Një nga ato të jetë, se s'ka. Këto pulat e, e freskëta nuk kanë shumë mishë. Janë të pa fryra po, artificialisht. Po, i kërisht atë desha të thoja. Nuk janë të masakruara artificialisht, kështu që është një recet e cila mund të bëhet, pra frikaseja, mund të bëhet edhe me mishat tjerë. Tani, do të ndimojnë? Jo, do të heq këtë pjesën, unë nuk e vë asnjëherë. Këtë pjesën që është pa mish, pa gjë e kurrizit që këtej, unë nuk e përdor. Fund shpinën e pulës? Po, nuk e përdor asnjëherë, okay. Sepse ajo ka disa, jo përveç mëlçis, po ka dhe një pjesë tjetër si të zezë aty që ndronë në kurriz dhe kam dëgjuar, që ajo pjesë grumbullon të gjithë llojet e mikrobeve. Okay. Unë e kam dëgjuar dhe që kur e kam dëgjuar nuk e përdor. Okay. E heq. Sepse ajo s'ka as mish as gjë. Jo, në fakt jo kurrizi. Po tani që po e... Po ma thua ti mua, ka njërës që e hanë atë kurrizin shumë? Jo, unë se dua. Sa të rosh, do mësosh? Po, tani me qënë se e kam dëgjuar, edhe unë po e them. Kjo e shumë mirë. Ma po prandaj marim qila, pra. Po, kjo është e gjitha. Tani është e vërtet apo jo, por unë mendoj se po. Edhe tek peshku ekziston kjo. Tek kurrizi peshkut, po të heqësh një cip në anët e dy kurrizit të peshkut, shikon një gjë të zezë. Edhe ajo është vend ku grumbullohen mikrobet. Aha. Po? Do filloj ta shoh peshkun më me detaj. Ta shikosh. Nuk e kisha parë kështu. Nuk e kisha vënë re këtë pjesën e zezë të peshkut. Po sepse... Një pulë e plot duhet për frikasen? Po. Unë këshu e bëj. Me një pulë me copa nuk di ta bëj. Me dy copa, me tre, unë nuk di ta bëj. Florenca, pra ndaj kjo rubrik, më falni, quhet recetat e Florencës. Po. Është... Me një... Ne do i bëjmë siç, i bëjmë Florenca. As me gjysëm pule nuk di ta bëj. Po me fileto? Me fileto, po. Tani, Alban është gati, që unë t'i hedhë. Krip gjë? Pa tjetër. Ja, do t'i hedhun tani, t'i hedhun. Ja, se e kam dhirë kripën këtu. Kërë kemi atë, jo prisep, ja, se sa të pastrosht t'i duar të të ndimoj. Po. Justifikoj edhe përveshjën e mëngve? Po. Sa krip t'i hedhë? Dale, pidi dhe një raq. Edhe një raq. Okej, shumë mirë. Do i shtoj muj? Jo, lëre, që të vetëm t'i vendosim atë kapakun. Kapakun, pa tani bëjmë dhe një qikë zhurmë, kur... Ska gjë. Pastrojmë. Nuk ka problem. Mos në shajnë ato të regjisë. Pse? Që pun ka regjia? Po në thonë, bëni zhurmë. Ashtë pak zhurmë. Në regullë. Tani ato du të tartullojmë kraun tjetër, a? Kë? Në përdorëm këtë, tartullojmë. Po, pa tjetër, po, po. Prenda e fshiva. Pra është bërë... Një pun e voçkël, fare. Po. Që është praktikisht pra pjesa e pulës. Po. Ma e prindhe njerë grafikën nëse është e mundur. Duat që të shikoj për bërësit, edhe njëherë, për pulën frikase, që është shumë e mirë, shumë e shishme, dhe jo shumë e komplikuar për të realizuar. Do duhet për këtë recetë, një pulë e plot, ne, si gjithmonë i bëjmë recetat si që i bënë Florenca, dhe ashtu do t'i realizojmë, një pulë plot duhet për këtë frikase, duhet 200 gram kos, një vez, një luk gjelë mjel gruri ose misri, përveç asaj, pra mund t'i zidhni si të doni, mund t'i zidhni mjelin e grurit, mund t'i zidhni misrin, si të dëshironi ju. Nuk duhet kombinuar me njëra tjetër në të recetë. Pastaj, nevojitet... Pa diskutim piperi, nevojitet kripa, nevojitet limoni, janë përbërës të cilët do ju duhen për këtë frikase. Që në emër e kuptoni që është diçka e freskët, diçka e mirë, e shishme dhe shumë e këndshme. Tani,
Ce do bëjmë? Tani do zëj brumin për biskotat. Tani do të bëjmë biskotat, a? Furash po, ndezur. E kemi po. Në 200 e kusur grad, 230 do të jetë kjo. 200 e kusur. Dhe pa diskutim, do fillojmë tani të gatuajmë pra recetën e dytë. Kjo është e dyta. Do marrim dy vezë. Marrim dy vezë. Do t'i rrahim. Bëj këtë proces, pastaj japim grafikën. Po. Po që mos tumbasim vëmendjen, sepse receta e parë tani ne do presim pulën, sa të zihet. Do pa ko pula të zihet. Po shumë se çere kore? 20 minuta? Po. 20 minuta, okay. Mirë. Se po zjevi 20 minuta, i procesi tjetër 5 minuta do. Oh, ok, në regull shumë një atër. Tani që po bëjmë rajen e vezës. Do shtojmë sheqerin. Sa sheqer? 150 gram. Po. Kishte më shumë aty, se unë jam suar me sy, po 150 gram. E kam pushur unë atë. Ska gjë, ska gjë. Biskotat e çajit i keni në ekran në këtë momente. I shohim bashkëpërbërëse të cilët ju nevojiten, sigurisht do ju nevojiten dy kokra vezë, me të cilat nisi dhe puna nga Florenca, ju duhen gjithashtu 150 gram sheqer, 50 ml qumësht, ju duhet pak lëkurë limoni, 70 ml vaj gatimi, sigurisht duhet sot buke dhe 30 gram copa çokolate. Janë biskotat e çajit, një aromë shtëpie, aromë gjysheje, është si recetë për propozimi dytë. Kam blerë një kështu. Ke marrë një të ri? Të ri, të vogël, të komandushme. Të rajmë vezët me sheqerin mirë, që të livem, që t'i shkrim. Kjo recet mund të bëhet 2 fish, 3 fish, si pas sasis që dëshirojmë. Ne po japim... Unë kam zjedhur minimale. Pa, ne po japim vetëm rrugën, ju e dini shumë njërë. Ne mundohemi të japim vetëm elementet për të treguar mënyrën se si të realizoni, pastaj. Malsin, sasin, shumë një vaj. Vaj, vegetal. Po. Jo ullirje, si gjithmonë. Jo, jo, jo. Jo se viner. Po. Kjo është qështja, ose ka një ti nuk shkon me vajnë ullirje. Thjesht, e mbyt aroma e vajt ullirje pastaj. E kanë hapur këtë thithësën e kësajt? Po, po, hapur është pëse? Jo se po nëzirë shumë avull. Ajo avull të nëzirë, po. Mos duhet a ullim pak ato? Jo, po lërë, lërë, lërë. Mirë, lërë, lërë. Kam halë në kapakut se mos nga kërcën. Jo, jo, po vjen nga ty. Po pra. Zakonisht thonë ku shkon nga, s'kon nga liku. Êshtë normale. Dhe hedhim qumështi. Dhe të gjej sitën për mjëllin? Po, pa tjetër, se e ke fiksim. A, ato e dua. E dua se ndimon shumë. Unë... Tjetë pak aromun. Asë njerë nuk e gjej. Nuk i ndryshojnë vëndin. Po pra, ja ku që nga. Tu s'ka qënë kur. Hira e parë. Punën për frikasen, pa erë za pas zjo thjesht. Piper, dhe piper. Asgjë tjetër, asgjë tjetër. Duan që këtë rende, rende. Rende, rende, o marrë atë në makë? Po, ti grinë qikë. Urtra. Lëkur limoni. Limoni se edhim poshtu, se... Si ta edhim poshtu? Përdorim pasaj. Edhim poshtu, limoni, limoni është... Sa reke shkilja, shumë. Mos nga bufë shumë, shumë ishte. Se di, se kam i denë, se nuk blej limoni. Jo e di, ti kje në bache. Po. Për ne, njërëzit që jetojmë në për palate, është që kishtë... Sa erë të mirë që ka. Limoni është shkëqyra. Besoj se e kemi hedhur të gjitha. Po, tani? Do të hedhim mjellin. Ja të këke, sitën, të t'jap një lukë, apo t'ja hedhësh këshu? Ja më t'ja hedhë këshu. A je sigur? Po, pëse? Jo, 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 jo. Thjesht mjellin po hedhim tani. Praktike. Duke e situr. Ndërkohë që me që jemi këtu, unë duat përfitoj pak nga rasti të përmënd ato qëfar është shumë e rëndësishme për ne, që janë produktet. Duat të them, të gatuash mirë ditët e sotme, të gatuash shëndetshëm, duhet pa tjetët të zgjidhësh produktet e duhura. Dhe ne kemi bërë zgjedhjen tonë, produktet më natyrale të mundshme ju mund t'i gjeni duke klikuar
në internet tek firma jon.al. Imagjinoni domethënë, gjithçka është bërë online ditët e sotme. Mjafton të futeni në internet, qoftë nga tableti juaj, qoftë nga telefoni juaj, qoftë nga kompjuteri juaj, dhe shkoni tek firma jon.al, aty shfaqet faqja zyrtare e kësaj firme ku keni mundësinë me anë të ikonave mbi të cilat ju duhet klikoni për të zgjedhur produktin që ju dëshironi, përfshirë këtu dhe gramaturën që ju dëshironi dhe ta përzgjidhni në bazë të çmimit që është real dhe i shfaqur aty. Dhe çfarë ndodh? Mirë që i zgjidhni, ata ja u sjellin në shtëpi. Mjafton që ju ta kërkoni këtë gjën dhe ata ja u sjellin në shtëpi. Firma jon.al është platforma e vetme, paktën më sa njohun, më e mira po e po, nuk diskutohet, edhe nëse ka të tjera, që ju siguron produktin më natyral të mundshëm, thjesht, me anë të një klikimi. Ti shtove miell ndër. Po. Po lidhim brumin. Se brumi do bëhet i fortë sepse do pritet në forma. Do lyem një tavë ndërkohë. Do lyem një tavë ndërkohë. Çfarë tavë do lyem? E kupton ti, domethënë. Ishte vëre. Do e lyej ju. Çfarë tavë dëshironi? Të rrumbullakët apo katrore? Jo, drejt këndsh apo drejt këndore. Bën punë kjo apo do marr dhe një çik po shumë e mirë është. Do ta lyejm. Tani ndërkohë un po merrem me procesin e lyerjes së tavës. Lyerja e tavës ju e dini shumë mirë që është shumë e rëndësishme për të hequr pastaj kollaj. Prandaj dhe bëhet. Do është ai kombinimi midis yndyrës edhe miellit. Do të thonë ose e lyeni me gjalp dhe pastaj shtoni pak miell, ose e lyeni me vaj dhe prapë shtoni pak miell. Kështu që njësoj është. Zgjidhja është tek ju. Alban, po, po kërkoj një e gjeta. Çfarë po kërkon? Sot atë fryrësin. Unë po marr, po përfitoj nga rasti duke qenë se unë kam gjalp sa të duash nga firma jon. Dhe tavën po e lyej me gjalp. Tani mua më duhet ta punoj me duar. Ta punosh me duar, pse ti që ka? Kush e punon brumin pa duar? Na mjafton kjo tava? Besoj se po. Me gjatë tava kemi sa të duash, bëti sa të duash, për biskotat. Bë se tava kemi, të rrumbullak, të atë katërur, si të duash. E mbushim, mbarojmë me njërën dhe vazhdojmë me tjetrën, ok, shumë mirë. Si të dëshirosh ti kemi, nuk është se vuajmë për këtë pjesën. Të gjitha gjyshet dhe mamat tona bëjnë këtë procesin, marrin një facolet me gjalp dhe e lyen. Nëse ka njëri që nuk e ka bërë këtë më përpara ose se bën në shtëpi, të më shkruaj. Ne ose ka bërë kështu e bëjmë. Dhe mua më pëlqen ta bëj kështu dhe zakonisht në jetë kam patur fatin e madh të bëj gjërat siç kam dashur vet. Kanë pak miell këtu? Ku kemi miell? Pse kemi miell? Miel, jo, kemi, kemi. Jo, ke këtu Alban. Jo. E kam gati. E ke gati, okay. Edhe me një sit të vockull, madje. Ta shka dhe pak më shumë se shtave madhe. Tani po që po mu rejna ndë nga regjia për të shurë. Kjo po që është zhurë mu rejtë se. Po qa të bëjmë, ja, i pas ka ato veshët për të bërë muzikë. Ja, ta shkunin pak mjelin e te për që mund të ketë, që s'ka shumë, dhe tava është gati. Më jep dhe mua pak mjel. Këtu. Se kam hallin e kësajtë. Me sitën e madhe. Po jo, s'ka gjë më Alban. Apo me sitën e vogël. S'ka gjë Alban, hidhi. Bo, s'ka nevojnë. Okay. Se duhet ta hedh këtu tani. Ta punosh të këdrasa? Po. Shumë mirë. Largojmë pak këtë. Tani, qëfar më pëngon mua në pamje? Këto. Dhe unë i zhduk. Edhe këto. Ujnë e mrekullueshëm lajfiza. Edhe këto. Dhe? Kërcet kjo. S'ka gjëret kërcasi. Kërcet apo kërcen? Kërcet. Kërcet. Mirë. Të për të kërcyër, do i vinim në valde. Por ne mund të zgjidhim kërcitjen, që të bëzdis ty. Mund të vendosësh një kartopicet aty. Atë po bëja.
e palosim dhe e vendosim prit pak. Mund ta ngrim pak? Mund ta ngrim pak, lutem? Faleminderit. Vendose? Dhe tani është më butë. Si do bësh biskotat kështu? Ja, kështu. Drejt këndore? Po. Jo drejt këndore. Kështu. Të pjerta. Të pjerta. Si bie? Të pjerta. Si të doj le. Si ta. Ta ketë si të doj po emrin e rëndësish për shija. Po. Tani sa Florenca të presi në këtë formë, unë dua edhe një herë ta përsëris recetën e biskotave. Receta e cila është plot aromë dhe shumë e shijshme. Janë biskota të thjeshta çaj, të cilat më besoni do i pëlqejnë shumë, edhe do keni mundësi që t'i konsumoni çdo ditë, duke thënë, oh, moj Florenca të lumshin duar që na kujtove. Biskota çaj, do t'a realizoni këtë recetë duke përdorur 2 kokra vezë, 150 gram sheqer, duhen 50 ml qumësht, pak lëkur limoni, 70 ml vaj për gatim, pra vaj vegetal, jo vaj ulliri, edhe kësoj këtë se është e rëndësishme kjo, po i hodhët vaj ulliri do ndikoj shumë në pjesën e shijes, aromës, duhet soda e bukës ose fryrës, ne e quajmë në jargon sot buke, mund përdor dhe soda e bukës, në fakt, po fryrësin si pas dëshirës tuaj, dhe me dëshirën tuaj, sigurisht, është çokolata. Po. Atë do t'ja vendosë unë tani. Si për? Po, do t'ja pres. Brënda, është në sirtar ose në frigorifer, shiko? Kjo? Po, do t'a coptoj unë. Të? Jo, jo, atë. Jo. Tjetërën, është një tjetër atë bënë. Ah, po, ja ku qënë ka, nuk e pash. Dhe unë të më shofë të çokoladë, nuk e ditë, më thënë. Unë që vdes për çokoladë. Më thuaj që është e zezë. Që unë... E ka marrë... Shumë mirë. Për të mirë? Jo, jo, e mirë, mirë është. E mirë shumë është. Që të hamë serbes. Apo të përdojsh gjithën ti? Po, copto një copti, pas ta i shofi me bëjnë. Do, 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 hamë. Qokolata e zez. Ta këtë i kështë si jo duka logoja. Me i dhe pak miell ka këtu te ky sirtari në një kuti atë banë, mos në gjisi kjo thika. Ja ku i ke? Miell. Ah, po, nuk e pash, më falë. Tha se e fute ati e brënda. Unë ta bëra gati? Tani? O, oh, mishi po zhjet, po normale. Normale, për pak minuta do zhjet, ne pretendonim që mishi do në të pak të 20 minuta, të siguroj unë ty që edhe 5 minuta maksimumi do. Se normalisht, kur ke elektroshtëpia këtë dura, ato të ndimojnë shumë që të realizosh si shduhet recetat. Këtë s'kam thonë, elektroshtëpia këtë janë vërtet shumë të rëndësishme dhe janë ndimësit më të mëdhenjë. Dhe si shdohet tjetër, ju rikujtoj që çdo lloj elektroshtëpia që ne kemi zgjedhur, e kemi marrë të kuka.al. Sepse është e thjesht për të bler aty, sepse ka çmime konkuruese, sepse ka produkte fantastike, sepse ka dizajnet i jashtëzakonshme dhe me anë të një kliki te kuka.al shikoni se çfarë galerie ju hapet dhe mund të klikoni aty brenda për çfarë lloj produkti që ju dëshironi, qoftë për shtëpi, për ndriçim, për elektroshtëpiake të vogla, të mëdha. Pastaj keni edhe gamën e madhe të produkteve që janë me skonto, kështu që është shumë, po shumë e thjeshtë të blesh elektroshtëpiaket ose ndihmësit tuaj, të cilët janë vërtet shumë të rëndësishëm. Kuka.al, po. Këtë do ta fusim tani në furrë. Dhe do bëj ato të tjerat me çokoladë. Ah, okay. Jo të gjitha. Po, ah, se, qa kujtovet. Ca të bardha, ca të zeza. Po, pra. Shumë mirë. Sa kohë do duhet për ti për të pjekur këto? Po, çe rekore, 15 minuta. Sa gradë ti vonë? Në 180. 180 gradë. Po. Voilà. Shumë mirë. Dora e pare biskotave? Në fakt, dueshin ato biskotat e vogla që janë për ëmbëlsira, por unë s'kisha ko të shkoja në market. Biskotat e vogla për ëmbëlsira, si janë ato? Janë të coptuar e vetiu. A, po thua çokoladën ti? Po, po, po. Biskota theshun? Po. Ska gjë. Mëndja. Po si do i haja unë ato për shumë, nëse do i merje në atë lojforme ti? Jo, nuk do t'i konsumoje do ti.
Kjo është më mirë kjo. Tani imagjinoj kur unë këpustën fluturojnë ndonjë dhëmb. Fap. Jo, mos e kafsho. Le të shkri. Jam me të mit akoma. Bëje herë ti për të thënë jam me të mit. A do po se thuaj ti? Pse? Jemi ne me tonën. S'kemi vënë asnjë dhëmb deri tani. Shumë mirë. Po tash na u bën për ujë tani. Kështu që kemi lajthizën, që është premium water, e që na ndihmon kur na fahet gurmazi. Kur jemi... Dhe përveç kësaj, më falë se duhet ta them këtë gjë që është shumë e rëndësishme. Përveç kësaj, është ujë i pastër qelibar, por vetëm kaq. Ka në brendësi të gjitha kriprat minerale që mëma natyrë ja ka dhënë, sepse mund të filtrohet uji, mund të pastrohet uji, por bashkë me pastrimin dhe filtrimin mund të ikin dhe kriprat minerale, pastaj po pi ujë. Quhet në fakt të shtermë që njëhet ndërkombëtarisht ujë i vdekur. Kështu që uji lajtiza është ujë jo i gjallë, po i gjallë mes gjallëve, sepse është plot me kripra minerale, janë kujdesur që të ruaj gjithçka çfarë natyra i kanë dhënë. Thjesht pastrohet nga papastërtitë e ndryshme, vetëm kaq. Dhe mbushet me këto shishe simpatike. Po thoje Florenca? Këtë brumin alban mund ta kishim bërë edhe gjysmën me kakao, gjysmën kështu, edhe bashkoni me shtresa. Edhe kur bëni biskota do dilnin me dy ngjyra. Patjetër. Po po, jo, opsione ka pasur. Se kur je në shtëpi edhe më i qetë, e di që nuk të ikën koha, edhe jo, shiko, mua më pëlqen shumë, dhe më pëlqen shumë që i le të plota, madje un them mbase ti e ke bërë nga shpejtësia, nga që s'kishe kohë, po un jam më pro vendosjes së copave të plota të çokoladave në brendësi se sa asaj çokoladës e cila përzihet me brumin edhe nuk ndihet kur e konsumon. Kështu është më mirë. Dhe kështu është një biskot shumë e mirë që edhe fëmijët mund ta konsumojnë. Po, e konsumojnë dhe argëtohen madje shumë. Këto mund t'i vendosim sa të mbarojnë ato? Po, do i vendosim. Ne do bëjmë një pauzë tani se ora është e 33, do të bëjmë një 9:33 dhe do të bëjmë një pauzë të shkurtër publicitare, shumë pak sekonda dhe rikthehemi më njëherë për të vazhduar me pjesën tjetër të gatimit me Florencën, me recetat e saj. Kemi frikasen e pulës pa përfunduar akoma. Pula në Mosgabov Shaun nga syri im, nga katër sytë e mi. Është bërë, me gjitha të ta shohim.